Është Megi dhe është një vajzë e vogël, 9 vjeçë, që ka dëshirë të mësoj shumë për botën dhe për gjërat e reja. Megi! Po. Ti je 9 vjeçë, apo jo? Po. Dukesh me madhe apo me vogël? Me vogël. Me vogël? Ti ke qef që ti jesh me vogël, apo? Po. No, okay. Kush ka sjellë ti Megi? Mami. Mami? Me kushurirën. Mirë, çfarë bën ti Megi? Me çfarë merresh në kohën e lirë? Kërcej, edhe vizatoj. Vizatoj? iPad, shumë gjirash? Jo, vizatoj me laps. Me laps, jo në iPad? Jo. Oke. Sa motra keti? Tre të tjera, përveç me je. Një me katër. Three or four? Ha? Po. Three or four? Jo, jam unë. Edhe tre motra tjera që jemi katër motra. But why? Why? Can we speak in English? Sa se kam fun qef anglishten. Why? A më mirë anë s'plasim shqip, se si më duke dhe njerë anglishte e ma atërën nervat kur s'te ndë një fjallë mirë. Edhe qëfar bëndi kur atë të atërën nervat? Nuk mërzitem. I thujen të gjitha? Jo. Nuk i thujen gjitha? Jo. Së le mami më bërat mu po. Okej. Si sa të bërë mami të? Jo, më thot. Nuk është më re, jo. Të ka prek në njërë mami me dorë? Të ka shku në njërë veshin ose flokot? Të njërë, jo shumë herë, jo të njërë. Jo, ndoj? Pa ka shumë, nuk e di, sështë i ka numëruar. Nuk e së ka numëruar? Jo. Qëpar i thua ti kur e të prek të flokët? Jo, nuk u shkull flokët. Nuk i shkull? Jo. Po qëpar të bënë? Dhe pas e i bërtet babi për më shkulli flokët. O, ti ke babi në gjithë në bëjtës. Oke, qëpar të bënë mami? Mami. Kush është gjama e keqe që t'ka bërë mami? Sështë më ka bërdo një gjithë të keqe. Oke, diska që është jo shumë e keqe, po normale keqe. Normale. Të mendojemi një herë. Po pra, mendojemi një herë juve. Gjemë e keqe? Po. Që mendojnë ti që është me keqe? A, që mendojnë unë? Po. Kur më bërtet, ose dhe kur dhe njerë më rrejt, jo më rrejt, këshu. Të rrejt e me? Jo, ta mam, këshu të afus 3 milion njerë, po një herë, ose 2 herë. Që të marë ti të më përmbli dhe në mendë. Për të përmbli dhe mend? Po. Po në mos, nuk ka sesit të për... Ta një goditja, është dorë me një për përmblidhje mendës. E, e di. Ti e di? E di. Realisht, po, se dhe mua më godatë. E gjithë ti. Që të përmblidhem, nëjë. Dhe, ti e në ekip me të dyja motrat e vogla, pe? Apo është Valeria? Është Valeria me madhja. Okej. Edhe pasaj është Teja, pasaj është Viktoria. Ndryshë është shkurt e quajmë Viki. Ti ke motrat gjitha këta? Po, nuk e kam as një djalë, motra. Vajzat të gjitha, ba. Wow, vajzat të gjitha. Po, mirë. Babi, ka në plan për të bërë një qona, ba? Se di, pitë babin ti. A mu t'a pesë kur të shkosh të shpi? Po, mu t'a pesë. Babi? Po. Qa bëhet, ande i thoi? Ore, do bëri në një qonë, jo? Burra do njerë duan gra, kurse mama duan burë, a këshu quna. Zyresh herët të mingjesti? Herët? Jo. Gjësht e para, apo jo? Jo, qëtë mami se ka motër në vogël. Edhe babi që shkon për në punë. Pasë qëtë motra, edhe mu më zionë motra. Po mami punon mami? Jo. Nuk punon, po shë punon mami? Jo, ka punuar, se ka motër në vogël, që është një vjeç. është një vjeç? Po. Wow. Wow. Super. Në qëfë se mami, do të thotë, që ti duhet lësh kursin e kërcimit. Qëfar do të bëja? Do mërzitesha, do atarojë. Oke, një dite do t'kallon do mërzia, kajq? Jo. Si jo? Zele jo, nuk është se kam talent për mëzit. Pa tëre do të thotë që nuk kemi mundësi financiare, nëse paguajmë do të më kursin e baletit. Mirë, po se paguajmë, po nuk të shkoj më, edhe do bëm me kamerë, ja, baroj. Si me kamerë? Me kamerë. Si, TikTok? Jo, TikTok, jo. Po qëfar? Me kamerë, unë zysha. E, po zysha do lek pra, kjo është problemi, zysha po nga kërkon shumë lek. Dhe ne, financiarisht, jemi dobët në këtë moment. Më kupton? Do... Dhe të në kuptosh, është periud e vështirë. E, po nuk do shkoj më. Pas e kur të rrugullojt kjo gjeni, do shkoj prapë. E, po mos je për shumë 20 vjetë që kur të rrugullojt gjendja? Dhe është që gonë që ti të mesh një palet në atë? E, po prapë. Do me thënë, ti ke vendosu që do pesh balerinë? Jo, tamam.
I kam dy talente. Kërcimin dhe arkitekten. Dhe arkitekten. Ndërtoj dhe pikturoj. E ke qenë vet arkitekturën, apo e ka qenë babin dhe mamin? Unë, edhe kërcimin, edhe kërcimin, edhe inxhinier, atë, arkitekten e kam vet. U bërë rreth një vit që ti nuk shkon mirë në kursin e kërcimit, nuk shkon me qef. Ah, që? Se kështu? Jo, nuk shkon, kush ka thënë ty që shkon me qef? Ku i gjenë ti këto informatë? Kjo është fuqia ime. Kjo është fuqia. Unë fol dhe njështë, unë fol, ku i gjej? Unë fol, fol. Ku i gjej në ti, ku i gjej në? Dinja pra, ku i gjej? Kjo është makines të vërtetës. Ti e di apo jo? Në qëfë se ti e thua një gënjeshtër, kjo e kupton. Pse nuk shkon me qef? Pse nuk shkon me qef? Se lodhëm dhe njëherë dhe... Po pse nuk u tregove si qef me mua, pra? Po pra sepse lodhe, pësi, që të them tjetër, nuk kam dhe një gjë që nuk dua të shkoj në kurs. Ke dhe një mundësi. E ke parasysh gjindin të Alandini ti? Pa. Êshtë ai njeri u që i ditë gjitha? Pa. Unë i ditë gjitha për ty. E mi thuaj. Ma thuaj ti mua arqyës pëse unë... Të ta them, po në qofë se ta them. Zysha jote... Pa. Quhet... Kri... Sti na. A është Kristina arsyeja që ti nuk shkon? A, po. E, pra, e, po. I kësha arrua. Tja, po, a, po. Të mje duhet të hanë ushqim të shëndetshëm apo fast food, si që ati? Unë. Po. Po, po, mo ti, pra. Po, unë do një ha, gjëra që i bë mami. Por do një sa, se s'ma, nuk më vjena i ushqia që të ha. Ta është gjëra që i bë mami? E. Po jo, jo se s'po pëlqejnë. Më i shumë fis, shumë fis gatuan e mama e jote. Jo! Po po, pra. Po po, jo. Se ma shave mamin. Qa do përsh po të shave mamin? Po shave, që do të bëjë unë ty? Oke, mirë, mendojnë se do më shaje. Oke, ti mendojnë se celularis si do bishëm në jetë e njeri unë? Si do bishëm, aha që duhet. Që duhet, po. U, po, për Instagram po, që të marrë follow. Instagram po? Po kam. Kje? Kam. Sërëzisht? Po, e mbanë mami, se mbaj unë. Se nuk e mbanë ti? Nuk du, më thënë, mund të futëm do një gjë që se di, edhe pas e dalë keqë nga një gjëja. Okej. Kje shoko se shoshe ti? Sa të duash. Kë ke më shumë shok? Një shoqe ti mes klasës. Përve shoqe, ke në një shok që ke qep? Shok? Jo. Së më përqenjë të unatë. Jo, se kam e ty. Nuk kam e ty. Normale, po me keke? Me shukëshru këte në të klasë që ma të cërën... Se qëfar kanë ata? Ta të cërën nërëvat. Ta të cërën nërëvat. Se qëfar bëjmë pra? Ma përshkruaj pak. Pëthën, të rrithem unë një gjë, ata të bërtasin së të këtin përgjigje normale. Të bërtasin. Nështë ati duhet jetër së të edi, ose në të vëndet shru? Jo. Një zëgjik më të qetë, jo? Jo. Cile është pyetje që i bërë më shpesh babit, që akoma nuk e marrë një përgjigje? A do kemi internet në shpi? Se nuk kemi internet në shpi? Jo, sepse dhe njëherë, vetëm rikëtu, edhe kolë, kur i zimë shumë gëllet pasa. Po e pëse nuk kemi internet të ringu atë? Ti e di që internet i të ringu të është fantastik dhe shumë i shpejt? Êshtë mi shpejti nga të gjithë? Po, e di. Mirë, mirë me e gifan dhe që ishe sotu me mua, më përshkoj për të marrë një dhurat, sepse mua produksioni nuk më ka vendosë njëri që të më sjeli vetë, do të qojë mu në gjithë këj qunë. Ajë tani, mua së shkojnë farë të qojnë tani, kam thë 20 të regjizorve, autorit të orë, hajë mërë, mirë me e gifë. Ti se shumë e mirë. Falem derit. Të përqeo shumë dhurat a pesoj. Po. Ha? Katër mokë. Po shfar të dojë që të kishtë aty brënda për shumë? Si të them unë? Në jepi të rëgohet sinqer. Një telefon! Një telefon, o zoti mami. Një telefon, po të ma kontrolon të babi dhe mami dhe kur të kisha internet, të ma merë të babi dhe unë do bëjë dhe tyra, do mbaroja, dhe tyra pasi do më jep të telefonin babi dhe unë do mbaroja deri një orë, do rria me telefon, pasi të ma merë të babi. Në kesh përse që mami dhe babi ti do të blenjë një telefon, mund të qohë është tani Megi, do më përqafo shmoa dhe t'i, sepse ti ishe shumë vajzë e mirë. E mua më përqo shumë që të intervistova t'u. Oke? Fa. Oke, ciao, mirë papësim.